Pas son métier. Je pêche. Ne te tue là. Yipun. Kandit. Donihel yipun ne. Radian. Donihel yipun ne shkall. Кто не кемпетергу, чушка люхот пенни не сие на неси тета. Почему? Ничего се дой мешкру. Пенни квадрант. Шкал, кто там чукиош, дзен шкал, чукиош нолот шкал, чукиош ничин этала шкал, чукиош дючин эштала шкал. Окей? Донихев, Шкрухот кьош дзеру радян, кьош пи та дютат, кьош пи, кьош три пи та дютат. Таш, чуш ме джет калимин пен нионет на тетра. Дока унис пексай, че пи радян, оште барабор ме личен е талат шхол, про пи радян, оште барабор ме личен е талат шхол, Атве мој мензел се со ошт ни радиан, влира ни радион, е со ошт влира ни школос, влира ни радион е функцион школос, после влира школос функцион те радиони. Пија си влија, кем пом, аш влира цакто ма прија, аш пија аш баназиме тре пресе катар мет едишка тетер. Право, Пи радиан është баразин me 100 shkoll. Po dojmë na me dit, jo pi radian, jo 3 preset dishka, po dojmë me dit vetëm 1 radian sa është. Atëher, këtë barazime e pjestojmë me pi. Pi, kër pjestojmë me pi, jetë 1, radian është e barabart. 100 e pjestojmë me pi, 100 shkoll e pjestojmë me pi. Pra 100, kër ta pjestojmë me 3 preset dishka, Den 57 presje 30 57 presje 30 shkall. Domo një radian i ka, kjo është pi radian, një radioni është 57. Pra fërsisht një radioni në qësë të me parasit është përshem 57 që është që të dykon, kjo është një radian. Dy radioni 3 radioni, 3 prese 4 mëjt është pi radian e paracet. E ku dhe dha? Në qovë se dojmë tashtë jo 180 shkallë, po dojmë një shkallë me gjithë, atër që të barazim e pjestojmë me 180, 180, kër pjestojmë me 180, del një, një shkallë është e barabartë. Pi radian thuje për 180, pi radian thuje për 180, është e barabart me, kur ti pjestojsh pi e 3 prese 4 mëjt, me 180 dhe 0 prese 0,7 mëjt, vljera ka hello, radian, po zakonisht në mas 2 numrave rumëla kësuhot. Do më hëllë, kjo është pak a shumë, s'ka duhet me mojt men në zonëci, pse ju edhe studentët, do më hëllë, Kalimin prej njënës në tjetën, do mërën pej pi radian është e barabart me 180 shkoll, këtu jënë do mërën pi të dytat, pi 3 pi të dytat, e vazhdan 4 pi të dytat të uërën. Besoj kam qene i kjartë, në qëmë se kini nej farë këshilë ose nej farë vrejtje, mundi me shkru në komend, ju farë më dhe për vërmendjen, shifëmi në skalimit tjera.